këta dy njerëz, këta dy fëmijë kanë qenë pjesë e ligjëratave ndonjëherë në xhami? Kështu në une u interesova shumë mirë nga përfaqësuesit e xhamisë shqiptare që vepron në Schaffhausen, në atë kanton, dhe informatat i mora se nuk i njihnin këta dy të rinj, edhe emri i cili lakohet në media ka të bëje me një xhami shumë të mbillur aty, të vetë organizuar për disa personeve, ku nuk ka struktur, nuk ka imam të regull dhe nuk është xhami shqiptare. Po qëfar xhami është ajo? Është xhami një lokal, nuk është xhami, një lokal i vetë organizuar, dhe më thanë që njihet edhe nga organet ati si një lokal ku kryet adhurimi ose e gjumaja, por që nuk organizuar nga komuniteti musliman shqiptar. Po, më lejoni tash ta kaloj linjen të Arbër Gashi, aktivist. Përshëndetje Arbër, mirë se vjen, mirë se kthehesh në Kosova Today. Përshëndetje, ju përshëndes gjithme dhe veçanërisht shikuesit që na përcjellin. Prej ka po na lajmërosh Arbër për momentin? Unë po ju lajmëroj nga qyteti i Lucernit, jam në Zvicër. E mirë, qenë ke pikrisht atje ku duhet jesh për të diskutuar këtë që po diskutojmë sot. Në fakt, si të duket nga sytë e tu, mase vijimi fëmijëve shqiptarë në numër kaq të interesuar dhe kaq të madh në xhami, pase për të përcjellur ligjëratat fetare, dhe të njëjtit nuk vijojnë mësimin plotësues që ofrohet nga institucionet e Republikës Kosovës? Kjo është një temë që i shqetëson pothuajse të gjithë, veçanërisht tani kur u aktualizua dhe kjo tema me këtë djaloshin 16 vjeçar, por i cili nuk është i vetmi, i cili ka marrë një rrugë të radikalizimit. Madje janë prindërit zvicran ata që e thonë zëshëm, sepse janë po ata prindër që sot fëmijët e tyre ballafaqohen me këta trinj tanë, ndërsa prindërit e tyre dikur janë angazhuar për t'i shpëtuar fëmijët dhe nonat e Kosovës të rrezikuara nga gjenocidi serbomar, sot fëmijët e Kosovës të indoktrinuar nga shumë klerik, shumë dyshim, janë duke rrezikuar ekzistencën e fëmijëve zvicran. Ky është realiteti me cilin ballafaqohemi ne, dhe nëse nuk e shohim këtë realitet, dhe nëse e fshehim këtë realitet, edhe njëherë ne nuk ballafaqohemi. Kë po rrezikojnë njëherë, lutem? Po e rrezikojnë jetën e bashkë qytetarëve zvicran këtu ku jetojmë. Do të thotë zvicran, cilë dikur për ne janë angazhuar me të gjitha institucionet, me të gjitha mundësit e tyre, për të ndihmu Kosovën, në kohën, kur ne ballafaqoheshim me gjenocidin e shtetit serbë, në kohën, kur ata vraponin për të shpëtuar fëmijët e Kosovës, sot, Kosova prodhon fëmijë, cilë të rrezikojnë fëmijën zvicran në vendin e tij. Më falë, po krejtë kundër ta u tha nga zotri me Asalia. Zotri, vetëm pak, krejtë kundër ta u tha nga zotri me Asalia, i cili tha se 60 institucionës shqiptare religioze po ndikojnë në ulljen e krimit, direkt në ulljen e krimit në Zvicër. Diçka që jo... është shumë e saktë dhe shumë e vërtetë, kur u dhe që po institucionin... Ju lutem, unë jam përfaqësuesi 60 edhe 70 xhamive këtu në Zvicër dhe i kemi kontaktet e drejtë për drejta, jo vetëm me institucionet tona, e monitorojmë edhe mësimin edhe rinin ka është të shku dhe si vepron, por gjithsesi ne jemi në kontakt edhe me organet e shtetit, me personalitete, me institucione dhe të gjithë, pa rezerv. Zotri, që e admirojmë organizimin e xhamive shqiptare në Zvicër, të rrive shqiptare në Zvicër musliman, të teologëve shqiptarë në Zvicër e kështu me radhë. Zotri Alia, a e thojnë kontaktet e juaja me shtetin zvicran se ju po e bëni pikërisht atë që po thotë zotri Arbër Gashi? Në asnjë mënyrë, rastet e izoluara ka, por në përgjithësi përshtypja është shumë pozitive për qendrat tona islame shqiptare në Zvicër, për komunitetin tonë musliman shqiptar në Zvicër, për aktivitetet e teologëve dhe të teologëve. Dhe ata institucionet, zyrtarët e admirojnë organizimin tonë fetar, tolerancën tonë, dhe me thënë filozofin, konceptet tonë, e kështu me radhë, rastet e izoluara, sot feja është globale. Atëherë, zotri Alia, pse po lidhen këto raste me një prej institucionet fetare që frekuentohet prej shqiptarëve? Une, sa e shofë, kjo rast nuk ka absolut lidhje me qendër islame shqiptare, kjo është gjali ka ardhë nga Italia. Kjo është raportu në media, nuk është e sakt, apo? Jo, nuk është e sakt, kjo nuk ka të bëje me asë një gjami shqiptare, kjo rast i fundit. Nëse më lejo të intervenoj paka shumë, nëse më lejo të intervenoj... Po, Arbër, pa tjetër.
nëse më lejo të intervënoj vetëm për arsye se shpeshherë Bashkësia Islame, po dhe bashkëfolësit, mundohen të arsyetojnë ekzistencën e xhamive arabe këtu në Zvicër me kinse luftën kundër korrupcionit e kriminalitetit, e vërteta është e ndryshe, kjo është detyre prindërve, e bëjnë prindërit, e bëjnë institucione shtetërore këtu, e bëjnë shkollat dhe e bëjnë gjithë qytetarët i këtij vendi. Realiteti është ky. Bashkësitë fetare, e sidomos Bashkësia Islame, në kontekstin e trinjve tonë është duke u angazhuar për një segregacion ideologjik me ata qytetarë me cilët bashkëtojnë. Dhe fëmijët shqiptarë, ngrënat apo vot, do të hajtojnë që ky segregacion ka ndikuar shumë negativisht te ta. Nuk është kurfar vlere, shtesë për shqiptarë cilët i frekuentojnë xhamit. Realisht aty kombëtare shqiptare nuk ka asgjë për pas. Ta pyes edhe hoxhën me jas Alia për mbase ligjëratat që i jepen aty, do i kthejm shumë shpejt edhe zotrin Nevail Maliçi, po më intereson fillimisht nga zotri Alia për të kuptuar ligjëratat. Sa shpesh ju flisni mbase për figurat kombëtare, a janë pjesë e ligjëratave edhe zhvillimet në linjën e mesme, cila për ju është më e rëndësishme, ju flisni për problemet që janë në linjën e mesme apo mbase për problemet që ka Kosova?